Test. Aia e în regulă, mă zărem. Edhe një herë ju kisha lut, telefonat mundësisht i ndalni edhe qetësi. Nderuara Presidente Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj zonja Vjosa Osmani Sadriu, i nderuar kryetari i kuvendit, shkëlqësia juaj zoti Glauko Njufca, i nderuar kryeministër, shkëlqësia juaj zoti Albin Kurti, zonja dhe zotrin të nderuar të praneshëm. Mirë se erdhët në ceremoninë në nënshkrimit të aplikimit të Republikës së Kosovës për antarësim në Bashkimin Evropian. Fillimisht do të kemi ceremoninë në nënshkrimit, ndërkaq më pas do të kemi edhe deklarimet për media.
Pas ceremonisë në nënshkrimit të aplikimit të Republikës së Kosovës për andërsim në Bashkimin Evropian, tani do të kemi deklaratat për media. Fillimisht, ftoj Presidentin e Republikës së Kosovës, zonjën Vjosa Osmani Sadriu, ta marrë fjallën. Të nderuar të pranishëm, të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, i nderuar kryetari kuvendit, i nderuar kryeministër, të nderuar përfaqësues të medjave. Sot është një ditë historike, ky është një moment historik. 14 dhjetori nga sot ka një rëndësi të dyfisht në historinë moderne të Kosovës sonë, në historinë e Republikës sonë. Në njërën anë po aplikojmë për antarësim në Bashkimin Evropian, e në anën tjetër po shënojmë për vjetorin e themelimit të ushtrisë sonë. Të dyja këto akte që shkojnë në drejtim të realizimit të vizionit tonë euroatlantik. Së bashku me kryetarin Konjufca dhe kryeministrin Kurti, në emër të Republikës së Kosovës dhe qytetarëve të saj, po marrim një hap vendimtar drejt jetësimit të ëndrrëson kolektive e ambicies sonë të patjetërsueshme. Ne jemi sot së bashku për të sjellë vendin tonë një hap më afër Bashkimit Evropian, duke kontribuar po kështu që edhe Bashkimi Evropian të afrohet një hap më afër jetësimit të projektit të Evropës së tërë, të lirë e në paqe. Për Kosovën dhe qytetarët e saj nuk ka pasur asnjëherë alternativë tjetër. Por ëndrat bëhen realitet vetëm kur veprohet e ambicjet bëhen të prekshme vetëm kur punohet. Në vigjilje të 15 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, ky akt i dedikohet të gjithë qytetarëve të vendit tonë, evropianëve të devotshëm, e mbrojtësve dhe promovuesve të vlerave evropiane. Por mbi të gjitha, ky moment i dedikohet çdo fëmije, gruaje e burri të Kosovës, të cilët sakrifikuan jetën duke mbrojtur idealet për liri, pavarësi e demokraci, gjersa u përballën padrejtësisht me okupim e gjenocid. Kosova sot është mishrim i vlerave mbi të cilat është ndërtuar Bashkimi Evropian dhe frymon me shpirtin evropian. Shteti më i ri në kontinentin më të vjetër, promovues dhe garantues i të drejtave demokratike, vend i pluralizmit politik dhe i medjave të lira, garantues i të drejtave të njeriut, lirive fetare e të drejtave të komuniteteve jo shumic, Kosova e ekonomisë tregu të lirë dhe kontribuesja e paepur për paqe e siguri e meriton të jetë pjesë e familjes së Bashkimit Evropian. Rruga jonë për para është e qartë. Procesi antarësimit në BE nuk është procesi një trajtëshëm dhe procesi në tërsi mund të jetë afatgjatë. Por ne jemi të vendosur që t'ja dalim me sukses. Ne të tapëjmë pjesën e punës sonë në mënyrë që Bashkimi Evropian ta ketë sa më të letë ta bëj pjesën e punës së vetë. Në këtë rrugëtim, ne do të jemi përherë një partner i besueshëm. Andaj ne sot përbëjmë një hap historik në mënyrë që Bashkimi Evropian të lëviz sa më shpejt drejt vendimit historik. Na prifte mbara. Faleminderit. Falenderoj Presidentin Osmani, ndërsa në vijim, ftoj për një fjalë kryetarin e kuvendit, zotin Glauk Konjufca. Nderuara Presidente e Republikës sonë, Vjosa Osmani Sadriu, nderuari Kryeministër Albin Kurti, të dashur gazetarë që po merrni pjesë në këtë ngjarje. Sot është ditë me të vërtet e rëndësishme për Republikën e Kosovës, me që jemi mbledhur me shumë krenarie për kushtim që ta nënshkruajmë letrën e kërkesës në emër të Republikës Kosovës për aplikim për antarësim në Bashkimin Evropian. Më lejoni që ta përmend njërin prej vizionarëve këtu të Bashkimit Evropian, Jean Monnet, i cili pa të thënë që nuk ka të ardhme për neve njerëzit e Evropës vetëse përmes bashkimit tonë. Bashkimi Evropian është me të vërtet i plot vetëm kur gjitha kombet evropiane janë pjesë e këtij bashkimi. Për këtë arsye, sot e nënshkruajtëm kërkesën zyrtare që do ta nisë procesin e antarësimit dhe integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian.
Për Kosovën dhe gjithë rajonin, antarësimi në këtë union është i rëndësishme veçantë, sepse Bashkimi Evropian ofron stabilitet, demokraci, siguri, prosperitet zhvillimor, ku respektimi të drejtave të njeriut, barazia, konkurenca e ndershme dhe lëvizja e lirë e njerëzve dhe e punëtorëve, e mallrave, e shërbimeve dhe kapitalit janë në thelbin e saj. Një union i cili me të vërtet e stimulon rritjen ekonomike të popujve dhe mirëqenjen e tyre, ndihmon në krijimin e më shumë vendeve të punës, si dhe e mbështet rritjen ekonomike në një treg prej 450 milion konsumatorëve. Zonja dhe zotrin, kjo është hapi parë zyrtar në rrugën antarësimit të Kosovës drejt Bashkimit Evropian, një rrugë e cila ishte me të vërtetë gjatë dhe as pak e lehtë. Ky rrugëtim kalon përmes Komisionit Evropian, nga i cili presim që t'ja rekomandoj Bashkimit Evropian t'ja jap Kosovës statusin e merituar, por ku vendimi i takon me gjithat qeverive të vendeve antare të Bashkimit Evropian, të cilat gjithashtu i ftojmë të veprojmë unanimisht dhe për t'a dhënë miratimin e tyre. Republika e Kosovës e ka kushtetutën dhe legjislacionin e saj, të hartuara në përputhje me legjislacionin aki të Bashkimit Evropian, dhe kjo është pjesë vitale e kontributit afatgjatë të institucionet të Republikës Kosovës për ta parafruar procesin e integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian. Prandaj, ne meritojmë të bëhemi vend kandidat dhe ta fillojmë rrugëtimin tonë drejt hapjes negociatave për antarësim të plot në Bashkimin Evropian, një fazë që synojmë të arrijmë në një kohë sa më të shpejt të mundshme. Marrja e statusit kandidat ka peshë të konsiderueshme dhe me të drejtë konsiderohet si vula e parë e miratimit të perspektivës evropiane. Për këtë arsye, e ftojmë Parlamentin Evropian, Këshillin Evropian, Komisionin Evropian dhe shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, që ta demonstrojmë përkushtimin dhe përkrahjen e tyre, ndaj Kosovës, por edhe të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor, duke e miratuar unanimisht kërkesën e Kosovës për antarësim, dhe në këtë mënyrë që të na inkurajon të gjithëve që të ndërmarrim reformat e nevojshme për të për përparimin e Kosovës, reformat të cilat e kanë kuptimin e interesit për qytetarët e Kosovës, dhe jo thjesht për politikanët apo për zyrtarët publik. Ashtu që ta forcojmë sigurinë në Evropë dhe ta mundësojmë së bashku zhvillimin ekonomik dhe bashkimin e kontinentit tonë. Një falënderit. Falënderoj kryetarin Konjunca, ndërsa tani për një fjalë ftoj kryeministrin zotin Albin Kurti. E nderuara presidente Republikës, si nderuari kryetari kuvendit, të dashur qytetarë të Kosovës, të nderuar punonjës të medjeve, bazuar në aspiratat, vullnetin dhe përkushtimin e pathyeshëm të popullit ton për paqe, liri, barazi dhe drejtësi, orientimin ton të qartë evropian e euroatlantik, besimin në vlerat fundamentale të Bashkimit Evropian, konsenzusin shoqëror e politik se e ardhmja e vendit ton është brenda Bashkimit Evropian, sot po bëjmë hapin e parë drejt antarësimit në organizatën më të madhe të paqes dhe prosperitetit në Evropë, Bashkimin Evropian. Aplikimin për antarësim në Bashkimin Evropian të nënshkruar sot nga krerët e institucioneve të Republikës sonë, do t'ja dorëzojmë presidencës çeke të Këshillit Bashkimit Evropian në Pragë. Është ky një moment historik për vendin tonë që synon hapjen e një kapitulli të ri për shtetin dhe për shoqërinë tonë. Progresi do të varet nga përkushtimi ynë për reforma të thella dhe transformuese, të cilat e avancojnë demokracinë, e forcojnë sundimin e ligjit dhe zhvillojnë ekonominë tonë. Shpejtësia me të cilën do të ecim do të varet nga ne. Prandaj angazhimi i të gjithëve është i nevojshëm e përkushtimi i secilit i domosdoshëm. Ne do të ecim përpara në meritën tonë, pra në aftësinë tonë për të përmbushur kriteret në secilin kapitull të ri. Pengesat dhe sfidat drejt antarësimit i kalojmë me zhvillim demokratik dhe me progres shoqëror.
së bashku në këto dy vite kemi dëshmuar që kur shpresojmë dhe besojmë, çdo gjë është e mundur dhe nuk ka pengesë që nuk e kalojmë. Ju faleminderit e urime të gjithë. Të nderuar, me kaq e përmbyllim këtë ceremoni dhe ju falenderojmë për praninë tuaj.